Përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku jemi sërish me mua Tirona Lili në kanalin Monitor TV. Këtë herë për të ndaluar tek dy vëllezër, tek dy binjak, të cilët me punën e tyre, me artin e tyre, gjithmonë kanë ditur të rëmbejnë zemrat e publikut shqiptar. Unë do të flasë konkretisht për Donaldin, por njëherë duhet të flasë pak edhe për emisionin që kanë sjellur ato të dy, më lër të flasë, më lër të ambaroj. Në fakt është një emision jashtëzakonisht i bukur, kishte shumë energji të mirë, kishte shumë frym pozitive që mua më dha domethënë atë energjinë që çdo gjë është okay dhe çdo gjë shkon si duhet. E pash Donaldin jashtëzakonisht të lumtur që po riktheheshte në skenë dhe po bënte një rrugtim që e ka nisur gjithmonë dhe e ka dashur gjithmonë. Do të thënë, është rrugtimi i jetës së tij. Ditëve të fundit ka qenë shumë e diskutueshme martesa e Donaldit edhe Borës. Është një çift që në fakt i ka rezistuar një dashuri shumë të gjatë. Ka qenë një dashuri me luhatje në kohën kur Donaldi ishte në Big Brother, lidhja me Beatrixin, marrëdhënia që ato të dy krijuan, që unë në fakt nuk e pëlqej, sepse u përdor një diçka për lojë dhe gjithmonë kam thënë që Beatrix është vajza shembull shqiptare. Por gjithsesi, domethënë Bora nuk është se e ndaloi ndjesinë e saj dhe emocionin e saj dhe lidhja vazhdoi harmonikisht të jetë shumë e bukur. Donaldi së fundmi ka lënë pikë pyetje, domethënë si ka vënë pikat mbi i, duke mos sqaruar mirë situatën e dasmës së tyre. Fillimisht njëherë u përfol vitin e kaluar që Donaldi dhe Bora do të bënin një dasëm, këtë dasëm do ta bënin në Itali, do ta bënin jashtë Shqipërisë, domethënë përfliteshte për një dasëm glamur, një dasëm shumë të bukur me shumë artistë, por kjo dasma nuk ndodhi. Por tani Donaldi thotë jemi në hall të madh me Borën. Sepse Bora dëshiron që të bën një dasëm të madhe, një dasëm të mrekullueshme, në një dasëm ku të ketë të ftuar shumë njerëz, ku të ketë të ftuar shumë artistë, një dasëm me një fustan super gjigant që vetëm artistët din ta bëjnë, dhe në këtë rast Donaldi thotë që unë dua të bëj diçka shumë të vogël, një diçka me miq të afërt dhe familjarët e mi, për të celebruar ne veten tonë dhe për të kënaqur ne veten tonë. Tani, unë nga informacionet që kam arritur të marr, është e vërtetë që Donaldi dhe Bora këtë vit do t'i japin fund kësaj fejesës apo bashkëjetesës së tyre, sido që ta quajmë, do të hedhë një hap më të rëndësishëm në jetë, domethënë që është martesa. Shumë prej artistëve apo shumë prej publikut nuk e kanë besuar që ky çifti do të përfundon bashkë, por ja që dashuria në këtë rast të përfundon bashkë dhe është shumë e lumtur. Unë kam arritur që ta kuptoj, domethënë dasma do të jetë pas sezonit veror, nuk do të jetë gjatë verës, por do të jetë një dasëm fantastike. Domethënë këtë vit do festojmë, do këndojmë, do kremtojmë.